Super aksion fundjavë në Carrefour prej më 30 janar deri më 1 shkurt. Eko patate turiani 19 denar, grosht 150 gram 109 denar, mini pogaça petissimo plus falas rolat me vishnje 135 denar, detergjenti lëngshëm Nilla 3 litra 279 denar. Carrefour, knajtësia të blesh më lirë. With the experience of real race engineering, we offer you top-of-the-line tuning and styling, trade your spare parts, and provides the best service you can expect from a company in the automotive business. We are Schmidmann. Rio Company, firmë me renome në mbar rajonin, e gjeni rreth autostradës Kostivar Tetov, e cila ofron mermer, granit, gur, gëzhoj, si dhe shumë elemente tjera dekorative. Njashtu janë edhe distributor ekskluziv të plakave të brendit të mirë njohur Case Italiane. Aty gjeni edhe dyer të mbrendshme prodhimi austriak. Rio Company, partner i besueshëm për cilësinë dhe korrekcinë që ofron. Antika, restoran tradicional familjar në Forin, ju servojnë salata të ndryshme, parangronje, pizza, makarona, specialitete mishi, mish viçi, mish të përguar, ramstek art skënderbe, stek pule, si dhe specialitete peshku troft, peshk deti levrek, Antika në Forin.